jo futëm, të them drejtën, jo futëm përfitore. Por edhe barazimi është pjesë e lojës, duke menduar që kemi ruajtur distancën me ekipin e dytë për sërimin në pikë, normalisht jemi të kënaqur, pastaj edhe duke shikuar terrenin që ishte shumë i rëndom, mendoj se ishte rezultati i drejtë. Në fund rrezikohet edhe ta humbisit ndeshjen. Është e vërtet. Futbolli kështu ka. Në fillim kishim shumë shanse që të qenonin gol dhe të kalonin në përsi. Në fund kishim mundësi që ta humbisnim. Por gjithsesi futbolli i tillë është. Kemi javën vazhdim, duhet mendojmë ndeshjen e rast. Kjo ndeshje kaloi. Mendoj se barazimi ishte i drejtë për dy ekipet. Jeni 9 pikë diferencë, vazhdon ta ruani të diferencën. Shumë apo pak? E kam theksuar më parë që 9 pikë nuk janë as shumë, nuk janë as pak. Por duhet të vazhdojmë me këtë ritëm. Normalisht ekipet tjera kanë përballje direkte me njëra tjetrën. Ne tani kemi dy ndeshje në shtëpi që kemi mundësi që ta thellojmë më shumë diferencën. Apo ndihni apo filloni ta ndihni presionin e vendit të parë dhe presionin e titullit? E kam thënë që në Shkodër na kanë shpallë kampion që tani, por ne duhet të vazhdojmë pa presionin e titullit, duhet të vazhdojmë me objektivat tonë. Pastaj të shohim si ecim rrugës.